mendoj që ajo Trumpi ka bërë edhe ndryshime ndërkohë, ajo pjesa kur ka qenë president para 4 viteve, ndoshta ka edhe ai disa gjëra ka pa nga një pikpamje ndryshe nga ajo kohë, por unë nuk e besoj se një ndryshim drastik do të ndodhë nëse vjen Trumpi në krye të shtetit amerikan. Përkundrazi, mendoj se do të ndodhë diçka pozitive, sepse stagnimi që e kemi parë dhe këto 4 vite, dhe në kohën gjatë prezidencisë së presidentit Obama, e kanë lënë Kosovën kryesisht në një gjendje jo të lakmueshme. I shohim këto edhe me marrëdhëniet e qeverisë së Kosovës me Washingtonin zyrtar. Dhe këto lënë një hapësirë, një vakum i cili lënë shumë për të dëshiruar. Dhe me shpresë që Trumpi, pak edhe me atë bombastikën e tij, e rinjallë, bënë të levizje rinjallë, dhe jam i bindur se ne shqiptarët kemë një lidhje jashtëzakonshme me Trumpin, ndërkohë kemë krijuar një lidhje mjaft të mirë, ashtu që nuk kemi dyshim se çdo marrëveshje, çdo vendim përfundimtar që të bëhet nuk do të jetë në dëm të Kosovës, asesi në dëm të shqiptarëve, por besoj që do të jetë pozitiv dhe do të jetë i mirë për ne shqiptarëve në përgjithësi. Ishin të mirë të dy kandidatët, pra kushdo që fiton, por nëse mund të kem një mendim të tuaj, zotëri Icamaj, më i mirë Harris për Kosovën apo Trump? Ta shëzgo me kaluës, sepse atër po të regoj afinitetin tim. Por, po, i bje të rekoni se ku keni votuar. Status quo-ja besoj që do të ndryshoj. Kjo status quo nuk është e qarë, nuk është e beliqeshme për ne në Kosovë, për në veçanti për shqiptarët. Pra, besoj që një ndryshim duhet të ndollë dhe besoj që një administratë e re këtë ndryshim mund të vjenë ma mirë se kjo e para. Faleminderit shumë. Ndryshim tëmë pozitiv. Po, faleminderit shumë, zotëri Icamaj, për kohën të ndatë dhe inkuadrimin në emision. Ishte kënaqësi, faleminderit. Biseduam pra të ndruar shikues me Pashko Icamajn nga Federata Panshqiptare Vatra në SHBA, që vepron në disa prej shteteve më të mëdha të SHBA-s, atje ku jetojnë shqiptarët. Ai tha se vota shqiptare në këto zgjedhje është ndarë në të dy taborët me një përqindje të barabartë për kandidatin republikan dhe kandidatën demokrate, ndërkohë që tregoi se gjeneratat e reja shqiptare të lindura e rritura në SHBA tashmë votojnë varësisht se kë e shohin si president më të mirë për SHBA-n, por jo ndo